Deputeti dhe njëherit kryetari Partisë Demokratike Turke në Maqedoni, Kenan Hasipe, që vjen nga qyteti Gostivarit, përtej detyrave të tij si përfaqësues i kësaj partie në kuvendin e Maqedonisë, apo detyrave që rrjedhin nga strategjia e partisë së tij, është i obliguar që mesatarisht një herë në javë të shkojë në zyrën e qytetit ku është votuar si deputet. Kenan Hasip shpjegon se lidhja me banorët dhe takimet me ata janë të domosdoshme veçanarisht pasi pritshmëritë e qytetarëve janë ngushtësisht personale dhe nuk kanë të bëjnë me çështje dhe politika të mëdha të Maqedonisë. Sa u përket ankesave të qytetarëve të Gostivarit, Hasip thotë se ato ankohen më së shumti për probleme sociale, pronësore juridike, ndërsa dominojnë problemet e punësimit. Dhe si shprehet Hasip, qytetarët me këmbëngulësi duan punë shtetërore dhe nuk kanë shumë dëshirë të punojnë në sektorin privat. İşte biliyorsunuz bu halkla buluşma toplantıları çeşitli vesilelerle olur. En çok itiraz eden başta işsizlik sorunu. Genelde bir oda gelen kişiler işsiz olduğunu söylüyorlar ve bu konuda yardımlarımızı istiyorlar. Ve ağırlıklı devlet işine sıkıntılar yaşıyorlar. Özel sektörde pek fazla çalışmalar istemiyorlar. Bu gerçekten büyük bir sorun çünkü biliyorsunuz devlet memurların sayısı çok büyüktü, yüksektir ve orada pek manevra yapma alanımız yok. Ama işte elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz. Hakça temsil ilkesini uygulayarak çok sayıda vatandaşlarımıza devlet memuru sıfatı sağlayabiliriz. Deputeti Turk dhe njëherit kryetari i partisë më të madhe turke në Maqedoni, Kenan Hasip, ka sqaruar se ka dhe një sër problemesh dhe ankesa tjera që vijnë nga qytetarët dhe sipas mundësisë, nëse jo një ndihmë të drejtë për drejtë, të paktën u jepet një udhëzim se si të veprojnë. Bir sürü hukuk sorunları da ortada geliyor. İşte emekli olmak istiyor. Çeşitli hastalıklardan yatan kişiler emeklilik hakkını kazanamamış. Gelir burada itiraz eder. Üstelik sık sık Üsküp'te de gelenler oluyor. Çünkü biliyorsunuz biz Doğu Makedonya'dan gelenler Gostivar uzak olduğu için doğrudan doğruya meclise, parlamentoya gelirler. Onları da kabul etmek zorunda kalıyoruz. Ondan sonra işte biliyorsunuz bu ev yapmış, başka bir şey yapmış, zamanında evraklarını yapmamış. Bunun legalizasyonunu yapmak için eskiden geliyorlardı ama bu yasa çıktıktan sonra artık yavaş yavaş bu konular yasada düzenlediği için gündeme gelmez. Efendim normal hayatta ne sıkıntıları varsa düşünüyorlar ki milletvekillerin yardımıyla her şeyi çözebilirler. Halbuki biliyorsunuz bizim de hareketlerimiz sınırlıdır. Yasaların dışında müdahale etmek mümkün değil. Mevcut olan yasaları çerçevesinde mümkün olduğu kadarıyla müdahale ederiz ve bazı arkadaşlara yardımcı olabiliriz. Ya da hiç olmazsa bir yol haritası veririz kendilerine. Kenan Hasip pastaj sqaron se ankesat nga ana e qytetarëve të komunitetit turk në pjesën perëndimore të Maqedonisë janë më pak. Më shumë ankesa kanë nga turqit e pjesës lindore të Maqedonisë dhe si thot Hasip, ata vërtet kanë nevojë për ndihmë, sepse shumica e tyre janë lënë pas dore. Ndryshe zyrat e deputetëve për kontakt me qytetarët në Gostivar janë të vendosura në kuadër të objektit komunal, respektivisht në pjesën ku funksionojnë njësitë rajonale të ministrive. Ata u hapën në kuadër të Institutit për Demokraci Parlamentare dhe kanë për qëllim afrimin e qytetarëve drejt deputetëve, si dhe të vendoset llogaridhënie më e madhe dhe racion transparent ndërmjet deputetëve dhe qytetarëve, të cilët këtu do të mund t'i cekin problemet me të cilat po ballafaqohen.